Prej druri, të besohet, gjendet një lodër seksi 2000 vjeçare në fortesën romake Vindolanda. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Lëvizni dhe hapini vend ndër statujat herkuliane dhe varet e lashta egjiptiane. Ky është një zbulim i ri arkeologjik që i ka bërë të gjithë të flasin për të, një penis prej druri. Kjo është e drejtë, pas asaj që besohet të jetë trajtimi dhe rivlerësimi jashtëzakonisht i kujdesshëm i një objekti të pazakon të gjetur më shumë se 30 vjet më parë, shkruan Erones. Studiuesit në Northumberland besojnë se mund të kenë gjetur të vetmen lodër seksuale romake të njohur me madhësi reale. Objekti në formë falike, i cili është rreth 16 cm, u gjet në një hendek në vitin 1992 në Vindolanda, në jug të murit të Adrianit, së bashku me dhjetra këpuc, aksesor dhe vegla të vogla. Ndërsa fillimisht u katalogua si një pajisje e mallkuar pas zbulimit të tij, pas një riekzaminimi të kohëve të fundit, skajet e tij jashtëzakonisht të lëmuara, që tregojnë përdorim të përsëritur me kalimin e kohës, kanë bërë që ekspertët nga Universiteti i Necastle dhe Kolegji Universitar i Dublinit të besojnë se mund të ketë ka qenë më shumë se një mjet praktik. Ne e dim se romakët dhe grekët e lashtë përdornin mjete seksuale, ky objekt nga Vindolanda mund të jetë një shembull i tillë, shpjegon Dr. Rob Collins, një lektor i lartë në arkeologji në Universitetin e Necastle. Por qëllimi i vërtet i këtij objekti në formë dildo është ende pak i turbull. Shpesh në arkeologji, kur gjejmë një objekt, mund të tregojmë se për çfarë është përdorur ose të nxjerrim përfundimin se për çfarë është përdorur. Kjo nuk ishte rasti për këtë objekt, shton Collins. Studiuesit kanë dalë me tri teori të mundshme për atë se për çfarë është përdorur, mund të ketë qenë një lodër seksi, një shtypës për bluarjen e përbërësve për kozmetik ose ilaçe, ose një hajmali fati që njerëzit e preknin për mbrojtje. Ishin të përhapura në romak për andoria pasi besoi se ofronin mbrojtje kundër fatit të keq. Por edhe nëse falusi Vindolanda ishte menduar për qëllime më të pafajshme, nuk mund të mohohet se është një zbulim magjepsës. Së pari, është shembulli i pari njohur i një falusi prej druri pa trup nga bota romake.